21 vjeçarët e Vllaznisë nuk kanë mundur të shkojnë më shumë se sa një barazim me rezultatin 1-1 për ball Egnatias, takim ky i vlefshëm për javën e 6 të superiores së kësaj kategorie, ku çblet kryesues të tabelës së klasifikimit të drejtuar nga anglezi Dean Simpson dhe kolegu i tij Erki Borshi konsideroheshin favorit për fitimin e kësaj ndeshje aq më tepër kur përballja luhej në shtëpi. Por sfida në fjalë foli ndryshe. Miq nga Rogozhina duket se kanë kopjuar ekipin e parë që dy ditë më parë mbyllën po në barazim 1-1 me Vllaznisë. Referuar kronikës së lojës, pjesa e parë u mbyll pa gola, ndërsa 45 minutat e së dytës nxorën në skenë Aldo Dedën, sulmuesin Kuçëblu, i cili pas rikthimit nga një dëmtim i rëndë që la fushën e lojës për shumë javë, bëri që t'i rikthej golave. Ka qenë minuta 68 kur Deda tund rrjetën Rogozhinase duke kaluar në avantazh Vllaznisë. Avantazhi që duket se jep moral skuadrës Kuçëblu, që rrezikon disa herë të tjera me raste të pasra shënimi, por kur pritej goli i dytë dhe i sigurisë, është Egnatia që në 85-ën ndëshkon Kuçëblut me anë të kabufit. Minutat në vijim nuk ndryshojnë asgjë, duke lënë në fuqi rezultatin e barabartë. Një barazim që kënaq miq, ndërkohë që lënia 2 pikëve në Shkodër i kushton një pak Vllaznisë, e cila humb pozicion kryesuese të Superligës së 21 vjeçarëve.